A duket xhami? Po, ka arjen ti, që A e shef? i rob. Po, A e po, shef? po, familjes, po. Shife xhamin, shife pasqyrën. Ku, aty në parking apo më në vend tjetër? Në rrugë, në rrugë. Po me çaj kanë ra? A e shef? Po, po. Si me çaj kanë ra? Me tulla apo me shkop bejsbolli? Po vlla isha prezent, unë çat tullë thotë i shkop bejsboll, unë them isha prezent në makinë ti thu. Si të prezent makinë, ike, atentatit i shpëtove? Po ta karin të është i ka dukem i kapshëm unë ty. Po, be që i ke ikër. Në rap shtëpie. Ti morë për para? Jo, mor po. Mora pak për mbrapa. Sa veta ishin? 4. Jo, motër. Pa, par dje, ha? Ha? Par dje? Pa. Pa jo më rëcit, po bëj shaka. Për dje, për dje. Thash i dëgjo lajmet vëlla, se mos thu mu se i rrot kari ti. Se di unë që je çik si tip varikar si ti edhe thu ka Pse bërë. më varikar, pse jam varikar, se mu më vjen keq o kar. Jo, jo, po je si tip varikar si se je meni djallëzume ti. Ka me ndodh një gjë në njëri do thush e ka bë Greta, dhe jam live unë në kar. Dhe mos mendoj që kam bë unë, se unë kam fansa jashtë që të rrafin 100 rob për mu. Pa kush fanca o Gret, se ja fus, ja fut koti e burr fanca thot, mos e ke Po, shok, pse ti- shok o kar, jo fanca. Jo, jo, s'kam shok, unë jo, nuk kam asnjë shok. Ç'ne shokët e mi të vetë nxihen për mua. Kush e di kush del ne, zihet me njerëzit, ç'pun kam unë. Se janë kara këto fansat e mi, po them ore. A di çka kishin bërë njëri në Durrës? E kishin rraf ma çu me video. Çfarë thu ti? ere? Na, e nxorra këtu unë. Shife. Jo, jo, mos nxjerr njerëz unë për lava, mon kur ti jesh me Ishte mua. sha kam, njëri ma. mu, o Grecat qifsha robt, me fajrin. A ngjon? Ëh? Kishe sha njëri mu, o Grecat qifsha robt, laj me fajrin, të vajt ky tjetri ta kap. Ti e shave Grecën, tha e. Wow, o Grecën falja bënde, më fal, ma çoj mu. Pa, vaj, lërë se burr. Mos bëni kështu më betë të dështur. Unë ju shi motra, ti thu kur sha njeri, ju shi gratëre, pjedh motra, pjedh motra, ja u shi Fillove të familji. shiti tash i ika unë. Ik. Ika, haj. Sër ti, jo plak, unë jam, unë ja shi familjen në gjoj sekondi, se s'merr vesh ti. Ika unë, ika, hajt. Hajde vlla se unë, hajt. Ik t'ja tregoj këtyre, pse çka ke ti vëlla, ti rri gjo. Po jo, por se bëjnë me me këta gjona tu shajt tu. Unë shokun që je ti se më çave karin, Po mor kar, burr. po nuk rri unë këtu të shi, unë, dhe, po, tu, tu, unë ja shi, unë ja bëj, po le vlla, ai që nga që të bjem qaf, kape privat maro puna e ç'ne të burr. Po s'vim pra pill, ma Ja ja qi shi, ja mo. po, ja shi. A ja qi ose qi? Po ja qi e bu po hajt të shi. ika. Mos shi shumë se të dopsohesh, hajt se Të tregoj çik. te e shnosh të kohët e funit, hajt. Mirë. Hajde. Mos bo llafe me njeri, e, budalla. Jo, jo, as no, no, Rë vetë shpia, shikoj tek, shiro, po dëgjova dhe herë të zi me njerëzit që do të bëj bllokër. Të, unë nuk po, du me të pa familjes, ashtu. gjë që- Qa ke bo mrom ti të ushat me dhëtë dhe ropi se le nomo burr. Do Gjë. të sillesh mirë. Gjë. Rrije Për valla kokë me nxjerr njerëz Jo. aty mos u nxjerr Jo. fytyrat e gjonave, hiqi bëj bllok ata që shajnë valla, mos u merr me negativa burr. Ike valla, se qa merresh me negativa, por s'është punë frika o valla, po le Po mos u kar, jep po vëmendje. gjoj sekond tash, ky muhabet se po e bëj live, po s'du me bëj live se do menoj njerëzit që kanë për t'ja i shi roptun atyre, ngjo tash. Pata i tip përplasje këtu në internetun. Ëh. Tashi, më shave të shava, mos maj anën e njerëz se je varikars, se di unë që s'do sherrti, po maj, Mos maj përmend drejt. emra o valla. Nuk përmend emra. Pata sherr me sheikun. Me Grecën apo me X-in. O ti ti shi robt, o ti ti shi robt. Në rregull, në rregull, deri këtu. Dil më than mua se do të shim robt. A dali thash po. I shkova te veni. Hajde jo. Hajde jo prita. Tashi vetëm kur të jem unë nesër pas nesër vetëm vini ju mu 5 veta, jam shumë dakord, unë 5 4 6 kapni. Po do t'ju shi motrën edhe unë tashi. 5 4 3 2 1 do t'ju shi gratë edhe unë tashi. E tashi shikoni lajmet ju më çani karin mu. Mos më thoni jo e ke bë, jo s'ke bë. Edhe unë di t'ju shi motrën, unë ju erdha drejt për drejt, si më tha drejt për drejt, drejt për drejt. Tashi do t'ju shi motrat me Greca, po live. të shi, o vlla, të shi është frikë me majtë edhe ne gjo me vete. O vlla, jo unë jo ore, po ç. Po jo unë por. Ja, po jo, është po- çfarë thot njëri mu, thot fut live, thot do motër shirë. Ç'a ta kthej unë ti, pa i kam hajt lesh të burr. Hajde hyj te na muti, pidh motrën, hajde hyj te na muti. Dhe po burra, po Do t'i burr. shi rob. Më rëm shije. Ai i Hajde do t'i shi rob. Ore, po rri urë të burr, sillo mirë, O plak, burr, po po rri si mirë, tri po urë burr. shi. O kar, gjoj sekonde burr, a Po kena. leja vlla ti ti kishe hedhë story, po su A sone, do po më gjosh, su. a do më gjosh, a Po do mi më gjoj gjosh sekond mua burr, se un kam më shumë se Por leje ty, pak gjoj kam ca sekond, vite o më plak. shumë se ty. Gjoj sekond mër burr, gjoj, mos e kthe muhabetin me qerasit tem. Tashi, a kena hy live të dyne, gjithmonë? Kena hy. A kena bën e herë video në video, hy te profili jom, unë jam Greca, unë jam Sheiku, unë ju qi motra më të forti, unë ju qi rob më të forti. A kena bën e herë kështu? Jo, vlla. Me video jo. Po tashi e Sheiku unë jam live. Ky më thot mu, unë hall tim punë time, o vlla, s'më ke inat, më ke, s'më ke qef, ik shif Sheiku, shif Kozakun, pse më thu mu do të qi robt, atë kam bën e gjë jo. Ky tashi më thot mu do të qi robt, unë dal tu i them të qifsha motrët, Me qifsha. komente. Prit, prit ere. Kështu nis historia. Tash ky më thot mu do të qi robt, unë i them të qi motrën, të qi fisin këtu se s'i kam bërë asnjë gjë. Ky më thot mu dil këtu se do të qi robt. Në rregull. I dal, unë ti s'vjen. Tash kush e ka fajin këtu? Pas le, mo Greca, Çfarë puna bëjmë? mono, po. Mirë që bën ai qi robt, po dhe ti themi hajde na i qini robt të paktën. Më mirë kush ka bërë plan me na ram qaf me na i qi robt, na i qi tamam. O vlla, gjo vllai tatu, një sekond flasi çik unë. Ai që do me të ra shoku si ty, si mu, ai të vjen e të gjun, a kupton, nuk rri do të shajnë nëpër komente. Këta që shajnë nëpër komente duan vëmendje ti nxjerrësh me fytyrë, ti kur i nxjerr aty me fytyrë, bë qefin o shoku, kënaqen ata. I Unë të bëj mos i, qefin, po. mos i nxirre, mos i shaj, mos i jep vëmendje fare, Po, po i bëj pozitive qefin, i burr. bëj qefin, po ngjo tash ti e ke pa çfarë të bëj unë mbrapa live-it e para live-it. Unë do t'i shi motrën tyre, do t'ja prish jetën. Kur them jetën, do t'ja prish me sa Valla të kem se jam fuqi edhe këtu. pa qef tash jam unë, se e shef ti unë Mirë, ik, kam ik, bethe. ik. O shoku, gjo këtu tash. Gjo këtu. Mos rri tu shajt me njerëzit, rri mirë, se unë nuk çof dot ashtu kur kur ti nxefer tu. Okej. Shau me njonin, shau me tjetrin. Le mor Okej, kur çfarë t'i bëj njerëzve unë sipas mendimit tat? Bo moderator, futi blok, bo gallata, gjona, no me TV, ne Po, gallata, vlla, gjo. dakor, të blok ai thot shi rob me fytyrë, o pall, me A, me, fytyrë. me fytyrë, ta thot në Ai privat, është- është gjë tjetër, Po, o me shoku. foto, me foto, më shkruan këtu do të shi rob, thot, çfarë t'i bëj? Unë, sa veta më ka thonë mua shumë me foto, bo sikur si shef, o buri sy qori me shurdh o shoku, se përderisa e fut tu të të shajnë gjithë, e do na shajnë, ca do na dun, ca do na shajnë, o gret. Vlla, do na shajnë një pa fytyrë, t'japi t'japi koment negativ, jo me më Po sha me rob. shaj tjetër, se i ka katrore të shaj tjetër, anë është duket i Po, vlla, fortë për dhe i katrore, normal i jo, kajt me për gjithë atë. katrore. Do rrim Për berna ne me katrore. njerëz, o gret, se nuk kena hy këtu me bë luftë me njerëzit o shoku. Tu kena hy me bë ne gallat, me me bë ne gjë, me... kush na respekton të respektojmë. I që ke karë apo Po bën nuk jam vetë? karë unë burr. Si kena hy këtu o vlla, po thot tjetri qifsha robtë, për çfarë? Po shoku, kur ke përderisa ke hy këtu o vllai im, i ke marr masa që do të shajnë njerëzit, do të shajnë dhe me Po, fytyrë jo, pa s'ka marr masa, më mshajnë një pa fytyrë, më po me fytyrë do t'ju shi motrat unë, na i pari Mirë, deri fundit. do ju shish motrat, okej. Jo. Ore, Po edhe nuk mund mi shi shin gjo ata. ai me komente aty mor Greca, Po, po se ti vlla, tash edhe mund mi shin këta mu, jam dakord unë. Po i që më thotu të shifsha motrën, o të vit ma shi motrën tamam, mos e thoj hiç, do t'ja qiu motrën, do t'ja prish jetën me mam, me bab, me vlla, me motrën, do t'ja nxjerr gjithë në internet. Po rri e vlla mirë, rri, rri urtë burr, rri mirë burr. Qa ke e burr? Rri e vlla me gjithë famë karje, qifsha motrën, ju bë qefin njerëzve burr. Rri e vlla mirë për t'ju bë qefi rob, o shoku. Rri e vlla mu mër me lloj lloj robqimi që del aty e do vëmendje burr, të kam vlla, rri. Ore çuna, dakord. Nuk është punë frikë, o Gres, gjo vllajin tato, por nuk është punë frikë se ti kujto se kanë kam frikë unë edhe them unë ty. Jo, O për vllai, ore, kuptoj, je e gjithë kuptoj se ditën çfarë thu, po qarkullim, nuk je ma gjithë pranon. ditën. O plak, nuk ma pranon logjika, s'ma kap kjo imagjinata, si mund thoj tjetri, qifsha rob, ti Po thu, mbylli më vlla rrjetet sociale, Ore, mbylli çoj kur nuk sekond. duro dot. o, Po, kur thu tjetri qifsha rob, nuk e kuptoj dot çfarë lloj se tjetri. Atë qifsha rob, po i them, u futu live hap kamerën, ai thotë do të shi rob. Po dil pra të qifsha motrën, dil se ta qiva rob në pill, rob i qirë. O shoku, rri mirë, qa ke, rri mirë. Ara Se Greca, deri kur si qive motëm, ke pati mu që s'u qa qa ras fare, bu mu ka shajt tjetër me profil të mom, me gjithë ato followers e kam fut blok, pse e kam frikun, do rrit merr mu me lloj lloj Po rrok vlla, nuk e ke frikë. Ja po merr du- mend ore, dera jam e shumë vim çfarë dakord, mu këtu. duhet me- Jam shumë dakord do të me hap rrugë, është e ik, po na çajnë karin, shtypin gjithë me Po këmbë. vlla, po pastaj. gjo vllajin tat më për ti, po të çash njonin, çajnë gjithë, thot hajt se të mu të mxjerrë foton, ky më shohin gjithë njerëzit aty për famë. E kupton se hajt se e sham është. Po ikë vlla, mos u jep unë jam- vëmendje. unë jam- Ku tu bo unë jam- gallata gjona me me bo live, bo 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 lojra gjona, bo gallata siç ke pas bo. Çe jep vëmendje lloj lloj rob, o vlla. Unë jam dakord me këtë menime plak që mos t'i bish njeriu në qaf. Po Ore, po jo të në rana qafë, se njeri- s'po i bën njeriu në qafë, ti o shoku, se ai po të shati, po e share për atë punë, po ai që do me tra, del bllokon rrugën edhe atje ke drejt ti bishti, ti qish motrën se po të bje, po të bllokon rrugën, ta kam thonë 100 herë. Kur ti ku nuk ke shajt njeri dhe i Jo, sigur jo, që po, nuk ke ashtu- shajt njeri, jo, jo, po, ashtu del me te rruga blloku si rrugën. bob, a kupton? Ti me blloku rrugën me i ra unë. Po vllai, po pra prandaj po të them motrën unë. me Unë se di ku nda t'ja fus ta më shtypi thot bjeri. Ç'a ti bie unë rrotkari, këtu të rrafun po atje fitojnë këta drejt për drejt, tu të qi roptun. Çdo Po mirë, o vllai, një sekondë tash, po unë po të them unë. Rrotkari bjeri thot bllokoj rrugën mirë mësoke ti mu. Bllokoj rrugën hajde dajakun. Po jo mos edhe gjuhë njerë, trafi njerëzit do krecë, unë ta kam thonë edhe Po kare, ai që bllokon rrugën mua e kanë nda trurin në rrotkari. Po ata që bllokojnë rrugën ta hyjnë s'len as me fol për atë punë, se për ne po të them punë. Po rri vlla se e gjithë ditën qarkullimi, e gjithë ditën xhiro gjona, rri vlla mos u merr me lloj robi se e njoni ka thonë jetës i kpir do grec, ngjo mure. Me rob Valla, unë shtëpi. jam, jam dakord dhe Unë unë kam kam folë në private se nuk ke mosh ti më mor me lloj robi të shije burr. Po Gjo se vlla i logjika se është kështu, logjika është kështu që një që të shan këtu, ta ta kap imagjinata ty me të shan në i karder që është në burg, në i karder me norma me ardhë me të thënë ty ose mu, qifsha Nuk rob. shajnë karder ato vllai im. Nuk shajnë, gjo mu. E llogariti kush të shan e burr. Në shajnë grada zhë burr ata që pinë me gjo dhe bëjnë, na kupton kot. Nuk shajnë karderat, karderat na respektojnë neve, ti e di shumë mirë. Na kanë marrë nga burgu, ata që i përmend Artan Hoxha, na kanë marrë nga burgu, na kanë përshëndetur se s'du me fol. A është e vërtet, o Acid, a je këtu se doli fiks këtë njëjti muhabet Dek familja pasha Allahu na kanë marrë nga burgu gjithë karderra që i përmend Artan Hoxha, me rob shtëpia na kanë thonë mos e rruni karën kur t'ju bim qafë, po ne nuk unë nuk merrem me këto punë shoku. Unë jam futur me bë gallat, me bë humor, qeshin njerëzit, bëjmë ne lojë, bëjmë ne lek se jena hallexhi o shoku. Ore, A kupton, jena hallexhi se t'ishin pasur, nuk ishin futur tu, tu bë lojra. Edhe ata që janë të pasur janë futur tu bë ne lojë, ne gallat për show e bëjnë për çfarë bëjnë, a kupton? O, budalla, për show futen unë dhe ti, e tjerë të futen me bë lek, o, o njësh. Po ja pra kjo është gabimi jonë, o vlla, unë e kam vendosur që do futem për not, do bëj lojra, do bëj gallata, muzikë, do kërcej, ma mi ma mi tallin njerëzit se sa të shajnë o shoku, ma mi qeshin me me kardhiqe që bo, se sa të shajnë me robe me motra, se e di ç'a ndodh vlla, po të shash njërin këtu të shajnë gjithë, a kupton? Se thonë ja ktheu Greca Po, ti ja ore, përbeni dakord, emrin. nuk ka një çun me norme. Di ç'a të bën ai për shembull po marrim në burg se logjikisht ata që kanë hyrë në burg janë karderra se kot s'kan hyrë atje mrena. Tash logjikisht kur përmeni rob në burgu ti ore të jetë me adresë false, ta ketë me numra, ai e di pse nuk shan. Se nuk është mësuaj si ty me mu apo si tjetri të qi robën ty të qi rob. Për shembull me më thënë mua i kot me komente dikush tu të qi rob e ti kthehem unë. E kupton ti ke zë më veni atë qia rob të kap mrena të qi rob të zhduk për Po, qa 24 thu, po, orë. vlla. Se se edhe ai ç'a thot? Ç'do unë me shak të se është ky rrot kari, rrina shef aty në burgun ai. Po qeshi mirë, po s'qeshi, si pëlqej unë ikën shef ty. Kurse këta vit do të qi rob. Po pse ere, ç'a po të bëjnë ty që do më qish? A janë kalamoj më burr janë budallej më burr, Po po di ik ç'a më të kari të bëj me ju mër ju qifsha. T'ju qi motrat na shani. Mos t'ju qi motrat na shani prapë s'di ç'a kari ti. O vlla ti kur ke kur kur e shef që nuk nuk acarohesh, nuk i duro dot, bëj javë pushim, ke nevojë për një pauzë, a kupton? Bëj çik pauzë. Unë s'tu kur të pash mra më plak më rëp shtëpi desha me të morje, me thonë çe tu bë rrotkari. Shau me njërin, shau me tjetrin, ai tjetri thoshte vetëm po s'kapa, ti ky tjetri. Ti ishe mirë valla, në futen e njonin bo gallata që fut mafien, bo, bo, boni dënime, gjona, boni gallata, valla qeshin njerëzit të pushtë. Nuk ka mirë, me, o shoku, ja bo qefin njerëzve me traf dikush, o grece, ne të dalin bllokojnë trafin, o vlla. Ja bo qefin qeshin gjithë për kokë familjes. Po, Mu s'do vlla, vi jo. mirë, mu s'do vi mirë, o shoku, se unë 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 ta kam thonë dhe në privat. Mos u shaj me njerëzit se nuk du të shoh ashtu. Se unë kam 4 vite nuk jam zi me njeri në rrugë për kokë familjes për punë TikToku. Nuk nuk ka ndalu njeri më vdek familja, jo që unë jam i fortë, po si kam ra në qafë kërkujt. Edhe kush dalim bllokoj rrugën, do t'i them o shoku, të kam ra gjë në qafë, se s'kam gjë borxh o shoku. Se unë e di jam i sigurt që s'e kam shajt njeri në TikTok, s'kam shajt njeri. Kupton vllai ta, nuk është punë frike, po në qafë njeriu nuk mos u merr me lloj lloj tipash o shoku. Kaq. Kush ça ke modernatorin, bllok aty, hef, pam pam pam, edhe rri vetëm me njerëz pozitiv. E shohin ato që ti bjen si do na njeri. me zor do na fusësh në rrugë zotit i shifsha Po do të fus me zorë, o vlla, se nuk të shoh dot çun, ty është ose do të bëj bllok, o vlla, se nuk të shoh dot, o vlla. Ju lumt kari, ju se më futem unë me këtë. Na bëni hallall, kë kam sha, kujt i kam ra në qaf, ju kërkoj falje herë edhe kush më ka ra në qaf, ju kërkoj falje që Jo, se kam vlla, mos i kërko falje, o shoku. 100 herë, 200 herë, 300 herë do t'ju qi familjet mungoj, do t'ju qi motrën nga mëngjesi në darkë, sa të kem fuqi me mam, me bab, me daj, me Ik, o vlla, dedë. ik, ik se ti ti paske marrë rrugën e keqe. Internet or pill motra, rëpshira. Paske marrë rrugën e keqe ti, paske paske hyp kalit mbrapsht ti o çun. Ku s'kam kal fare. Ku kam kal, se i shive rë. Shoku, do sillesh mirë se më rëp shtëpia nuk të flas më me gojë për kokë Për plakët. kokë familjes nuk kam kal, vdekshin rob Po s'kam le kal. kalin tash, do sillesh mirë pse unë s'flas më me gojë pastaj, më rëp shtëpia. Sillu mirë mos u zi me njerëzit o shoku. Le edhe Vada, kanë hallin njerëzit, kanë hallin Vada, të veta ty nuk njerëzit. kam shajtur, tash unë të kam thënë kurv. Kurv është ofendim? Mu. Jo ty Adës, sepse Ada e ke emrin ti. Ah, jo, tha thash të mos Unë të kam thënë kurv, është mendimi im se më dukesh si tip rruspie që kur del tu foto, kështu në gjë, se është ofendim, është mendim. Nëse je kurv, hajde këtu thuj, me rob shtëpie se jam kurv. E të besoj dhe unë. Ma mu Ti je budallar. Nuk je mirë ti o plak, ke fillu pi prap kokra ti. Po. Si Jo, shefi e shoku, karti ti ka ke nevojë për të shkuar ti ku shkoi Genard Ajdini e tjetër. Ada, Rehabilitim. Ada, për kokë familjes bëj shaka, për zotin nuk të ngacmoj më, më fal që të kam shat, kërkoj falje 100 herë, nuk ngacmoj më. Okej, të kërkoj. Ja, u betu, u betu, për kokë familjes u betu është ik. Për kokë të vllajt tha Kush këtu u me rob betu? shtëpi. Ada, me rob shtëpie jo thot. Kush është Ada më bla? O Richard Mille! Tërbo thot mos e rroj ka, ju shiva motrët, do Are, t'ju shi rri rob. mirë, burr, le Do çka t'ju thon shi ato motra, ortar, or, do ti t'ju budalla. shi rob tëre, pjell motra, rob qira. Mos më thoni mu, qa po bën? Do t'ju shi rob, ç'pun keni ju qa bëj unë? Se më tha njeri këtu, o rrot kari, që zërrun karin për njeri, më tha qiu motrët. Ati e kare. Po, nuk e rrun karin, po them e vërtet, jo katër. No shoku të kap tjetër në rrugët gjuhën kur të vija ai ta Plasi marru kari, punën. unë kështu du, më kapi në njerit rrafit, ja i shi motrën ky mrapa, ti them hare pjell motre. Në rregull. Ika, shok, ika. Gjoni tash se këtë ushë Ika. kam. Gjoni tash këtu se kam të ushën, se kur më rref në njeri nuk shaj unë aty. Ore, nuk ika, bëj pak. shoku. As, as nuk rënkoj, po gjoni pak, ju që do më kapni, po më kapi në njeri me mrraf, po ja them që tash ju qifsha rop, jeni fisqira, jeni motërqira, se te të them mle mle tiki, fal fal, kurse po ja them që tash që kur të më rrifni ta menoni, o do t'ju qi rop, do pjell motra, o rop qira.